Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim Fredi Belerin dhe bashkëpunëtorin e tij Pandeli Kokaveshin, me të cilën u kapën duke bler vota në Himarë për zgjedhjet e 14 maj 2023. Hetimet janë mbyllur 2 muaj gjysmë pas arrestimit për blerje votash, ndërsa dosja penale i është dërguar gjykatës së posaçme për nisjen e gjykimit. Do të jetë në dorë të gjykatës, e cila përmes një seance paraprake do të vendosë nisjen e gjykimit, rikthimin e çështjes për plotësimin në prokurori apo pushimin e saj përfundimtar. Në pretencën e Spak, thuhet se Beleri dhe Kokaveshi ofronin 50 euro për votë, ndërsa ata u arrestuan duke i dhënë paratë Arsen Ramës, dytë pandehurit, akuzohen për vepra penale, korrupsion aktiv në zgjedhje kryer në bashkëpunim. Hetimet e zhvilluara nga Spak kanë zbuluar se Fredi Beleri i ka ofruar Arsen Ramës 50 euro për çdo person që ai do të gjente në këmbim që në ditën e zgjedhjeve 14 majit të votonin për Belerin. Ndërkohë, Arsen Ramës i kanë premtuar 300 euro si shpërblim për personat që do të gjenin për të votë besuar Belerin. Nga përgjimet, zbërthimi i celularit apo dhe provat në hetim është zbuluar se shtetasi Arsen Rama kishte gjetur 8 persona, të cilët do të votonin Belerin në këmbim të shumës 50 euro. Ka qenë Kokaveshi ai i cili ka bërë ndërmjetësimin për dhënien e parave, duke i thënë Altin Ramës 40.000 euro, 4 kartë monella të prerjes 5.000 lekshe për të shpërndarë më pas tek 8 persona të tjerë. Në rastin konkret, sipas Spak, të pandehurit e kanë kryer veprën penale me veprime aktive të kundralishme në dy forma të saj, përmes premtimeve dhe ofrimit të shumave monetare ndaj Arsen Ramës në mënyrë që ky fundi të ndikonte tek vullneti i qytetarëve të tjerë për të siguruar vota në favor të kandidatit të Berishës dhe Metës.